vizë. Fare. O nëse vjen ajo oferta. Absolut, hiq. Trajner, Me si që jemi ngut këtu me deri qenë si te ti. Se si Angli, dihet. Spanjë, Merlin, nëse do transferohesh Nuk isha diku. ngut, jo valla Do doje jo. transferohesh në Angli, Spanjë, në Itali. Unë gjithmonë kam qenë fan i Ligës të Anglisë, edhe gjithmonë do e prisja me plot dëshirë. Do të thotë ëndra Po, Premier me League, League, është luaj në Premier po. League angleze. Ju nuk e dini një gjë që unë ma me dëshirë lozin Championship se në Premier League. Se më pëlqen si ligë. Pëlqen që nuk ke nevojë për stërvitje, në çdo 3 ditë ke ndeshje edhe nuk lodhin edhe trenerat shumë me vazhdon ndeshja e radhës, Që kjo ke për trenerin Ismet, Po, a? Jo, kështu në përgjithësi, vazhdon Jo, për ndeshja e dy. radhës, vazhdojnë gjonat, kështu që Tani do të thotë që e pas ke lodh dokun. Mirlindi e ka bo një fazë pregatitore, edhe në Rusi punojnë fort, do me thonë, do të me, është niveli shumë i naltë edhe për formën kur e ka kap Mirlindi, e kemi bo një fazë pregatitore edhe gjithë kanë qenë skeptik, sepse Mirlindi nuk ishke e kapi një krize lodhjes gjatë fazës pregatitore. Dvetmit që kemi pas.